А rrotulloj tokare dielli apo dielli rreth tokës? Tokare dielli. Përse lumi drin i zi duket i zi, por uji nuk është i zi? Për shkak të algave. A do kishit jetuar në planetin Venerë? Po, nëse besoj se jo, për shkak se dita shumë e gjatë është atje. Cila gjini këndon të zoqt? Të dyja të besoj. A bëhet krimbi flutur? Bahet. Kur fillon nata, një yll çdo herë shëndrit i pari. E din cili është? E di për keke fjala, mos më kujtohet emri. Si quhen veturat e mençura? E di për telefonat mençura, për veturës, se di, a ka smart cards. Prej cilës ngjyrë formohen ngjyrat e ylberit? Primat e për ngjyra. Ku gjendet muri i Berlinit? Në Berlin. Në cilën situatë, kur numrit 19 ja largon numri 1, rezulton të bëhet 20? Kur ja shton numrit 11. Pse nusën slovene? Po mund që tjetë edhe japoneze. Nëse kutia e zezë është e përbërë nga një lëndë që nuk dëmtohet të gjatë për plasjes së një avioni. Mm-hmm. Atëherë, pse nuk është i gjithë avioni ndërtuar nga një lëndë? Besoj për shkak se nuk mund fluturoj. Nëse do ta kishe një ditë të keq, a do doje të qëndroje vetëm apo do ftoje dikë? Vetëm. Cila fjalë në fjalor shkruhet ndryshe dhe cila lexohet ndryshe? Ndryshe. Cili është numri i telefonatave të cilat i kem brenda një dite? Si di, mes 30, 40, 50, varet nga dita. Ne kontrollojmë trurin apo trurin eve? Shpesoj se ne e trurin. Nëse vdekja fshin gjithçka, që kuptim do imbet e jetës? Vdekja fshin gjithçka, që kuptim do imbet e jetës? Po, mendoj se vdekja fshin ekzistimin fizik, do kisha thënë. Por jo edhe atë memorien e jetës për atë gjithë, për tek tjerët që mbetet për personin në fjallë. Ku mbaron zyarësia dhe ku fillon budallallaku? Është kufi shumë i hollë mes të dyja. Cili numër i telefonit nuk është i zënë ku? Besoj që ai që s'punon. Një aeroplan rëzohet në mes Maqedonisë dhe Kosovës, ku do të varrosin të mbijetuarit? Shpresoj se zbien. Një grua vrau vetë. Në varrin i shkuan tre burra. Buri i parë qante, buri i dytë qeshte, buri i tretë rinte serioz. Cili nga këta të tre e vrau gruan? Po, e di se si zakonisht burrat janë fajtorë për gjithçka, kështu që besoj se ne për vetë vrasin. Dhe kush është më i rëndë, një tonari apo një ton hekur? Një ton është një ton.